Artiest. Nisi mi? Duhet ngjitur gjithë kjo kodër. Po bust. Do ta mbajmë krah. Djalma do lovesh një çik. Të kishim lajmëruar fshatarët, do na nxirrnin ndonjë mushk. Krahat janë më të sigurta që mal. Ky është bust dhe nuk bën shaka. Marrë shokumsues. Urdhëro. Gjernë mulliri mund të shkojë edhe karrocë. Mirë, mos tempo ku ta gjejmë se. Po këtu afër ndërtohet rruga. Dhe fshatarët i marrin gurt me karrocë. Po shkoj ta marrë. E po shok, shlodhemi pak. Nga djersitur, pazarit të dërsin, e po shtëmbesh, more, zoti Thoma. Krize madhe, luftrat po na marim i qanë. Këti fukara populli, të gjithi i karën kokë. Kripë, këte i skapë, ande ka qyteti buke skapë. Mendova njërë të siel ca kripë dhe ca qiglamingla të tjera, dhe ti këmbej me ca bereqetë. Kështu që edhe këta fakir fukara inë ti ndimoj, edhe ta të qyteti ti kënaq me do një shinik bereqetë. Sile dhe zidjetë. Kripë kam. E shojme, shojme t'i. Ap. Ato që kanë marrë kripë të mos presin këtu. Kripë, zoti mësus. Kripë, i bërë. Bërë një zhurë, gjithë fshati do marrë kripë. Një njëri për shtëpi të vi. Na e një smokën. Mirë, mordir, mirë. Në aparatë të shtë. Ikë tani është, pa para. Aman, more, zoti Ibrahim, po me merë një më qafë. Kripa është për poplin, deti është i poplit, deti është i të gjithë. Aman, more, zoti mësus. Kjo kripë nuk është deti tonë. Këtë ja kam blerë një të gjari grekë në Selanik. Edhe atje deti i të gjithë është. Po t'i qëpret me i fatë mirat, tani sa i dhe ashtate me gjusë mokën. Dhe asaj mos i jep kripi, Ibrahim, se i dha zoti mazuam një ke gjysmë. Se s'ke turp e shavanisi kur kërkon gjene kripe? Se s'ke në turp e mora me pare të meja, se vetëm i vedashki kripe badjala, po si dashki? Mirë, mi jepa të një ke gjysmë të kthej parat, të japë një gjysmë oke badjala. U, pashiko, pashiko, komisarët po meren me kripe, eh? Da thesi dhe nisu, tani kripa u shpërnda. Biton të vajgurit, ajde meri nesër, pasi të ndajmë në përfshatë. Aman, more, zoti Ibrahim,
Po më merë kalamarët mi qafë? Kalamajt i ke shëndosh e mirë, mazlum. Mirë po, pare të kripës kush da mi jafë? Na, kushtirohet Shqipëria në e pare qitë këtë dëftes të marrësh paret. Tani pare nuk kemi. Mirë po, në kisha 100 qile dhe o në të vitë. Vjere. Ruaj e mazlum, ruaj e mirë, mos të shikoj bambi qilovari e të kalzon të kësali i protopapa pësaj. E u qali i protopapa ku që i kumonojitje në Gjermanë. Vërë vërtet, si u bashkua me Gjermanë këj posë i sali? A ime të gjithë kështu është bashkuar. Si dhe balistët e tjerë. Unë ne hajshim dhem për dhem me fashizmin. Sali protopapa dhe trimat e ti në prit një pazarit si zagar. Se në pralise se gjoja nuk janë pjekur konditat për të luftuar. Dhe kur erë dhe Gjermant edhe hopu lish me ta pasaj. Me ata, që sa po shkelin në Shqipëri të dojnë korovën, vran kra e fëmi. Do të thyë e kokën dhe kjo në mërë Gjermant. Do të thyë e kur të ngrimi të gjithë me pushkë kra. Ne në kraj kemi pushkët asë ti mësus. Ndreqe gjunu, alo. Po ndreqër e kam. Shoku mësus të uja atëre, zotri lekun lere për sali protopapën. Ama ke par djarë në bravo. Asë një haber nuk kamare, më është mërzitur e plaka. Ashtë në brigat me par. Me i madhë batalioni e shta po brigata. Hajde të të kunë, hajde, po të ishte me i madhë batalioni, që kusur kishim të gjoni brigatën atë pastaj. Brigata ka 5 batalione. Batalionin e tretë këtë djalë. E un po të dal partizan në batalionin e parë të shkoj. Kurse un tani për tani nuk dal. Se? Po sa të laje sapet me çalapanjos i bam qylollari e sali protopapën. Po të mos jesh partizan nuk i lale sapet. As me bamkën, as me ramkën. I laj, alo, i laj. I mbir me brigadën andej. Un po me ty këtej, do t'i laj me sapet me të gjithë qylagjinëve. E po na fal. Kemi ca furrë dhe nxitoj. Nxitoni, nxitoni, po mos u lodhni. Ne nuk korin që të lodhen. Jo korin në gryk në kompurë, se të ju. Miru pafsh. Dhe ke fashizmit mësus. Dhe ke fashizmit. Liri po. Liri po. Liri. Guri! O, guri! O, Ibrahimi! O, mësusi! Pa hajtë njërë të bekuash të dërisni. Gjini brenda si në shpinë tuaj. Ja dhe parëve nuk le. Të vinë të sali protopapa pa të shihni t'jo. Jo, pshkara. Kështu fitojmë gjysmën e rrugës, që nga molliri i fshatit nuk është lartë. Shtrijeni mirë në karocë, mos në kunde dhe bje. Jo, a i nuk duhet shtrirë, por po deshe të gjagja, po i punë karocë të ambaj. Mira, e le ti pa është oqa bashkë me atë qunin, kurse të tjërët le të vinë me kemë. Gati është shokë. Njësemi. Njësë u gjëgjë. Në gjasë. Vëlezit gjithë një në gjasin. Thank you.
Nuk bë mirë që fjetëm shafë. Se mos dhe ishim ne të rethovash. Unë kisha për të mbledhur edhe njësin dhe lajtisës. I themi mësusi të bjetë mbledhja i me siguri ka vatur muli. I që mëndin nga këto gjera tani. Ibrahimi? Është prego së rëndë. Mësusi nuk ardhur. Jo, shpet në muli, pas ka ngrirë nga era. Enke! Që pas ka njarë, more tim, edhe unë pas kam ditur gjenë, e po nëma të fejpë që kryu uruar muli. Me kratë në fejpë kështu? Me horat të sali protopapës. Ha, maskarentës pas kam berë që i vraf, pejgamber i vraf. Ma hengri me ndja mua se që është të kështë njarë kur di gjova të fejpë në bremë. Ha, more tim, shkora të liga që kanë ardhur. Shpit një atak. Dizjarë. E ka njësër keq kjo e depset sali, por do t'i thyë e hundët. Shpato, bravo, ka që petu dorëzove. O, mamaj, am bashkë të dorëzuarse, dhe mirë mas folë. Kur të dhëmë e mplagët, ila që me i mirë është heshtja, të mos mos më shenë një. Mama, sot, në mbledhjen e lajtizës, unë do lexoja një thirrje të komitetit qarkoll, partisë. Merë, në gjepin e majtë gjaketës. Në mes të infletore. Atje. Eshtë do tjetë lagu nga gjaku. Sonde. Mërëmje. Pa tjetë mledja të behet. Kupton. Spitali partizan është shumë lartë për këtej. Kemi qytet e pranë. Në doktor Barova? Po, atje mendoj. Do të pranoj i valë doktori. A i trambet politikës, por është njëri ndershëm. Pësaj? Ne kemi qenë miqë. Fëmijëve ti, kam të në mësim. Tek doktor, Kristo Barov. Edi. Të shkoj unë. Jo ti do vish me mua në lajtis. Me qere do të shpijem. Po qerem, ku të gjem? Ja, si kur ka ardhë në ardhën bëlyku. Ka gjithë javën që bluan bark deri grurin që ka marrë pësëtarve për krimet. Nisim atë me demkën edhe ku. Mazlum bëlyku? E. Jini në vetë me ju mbjus. A ju është përkacat? Po të trembet ka edhe kështu. Mire thua. Zor do të kemi në post blok. Qfarë zorë, more birë, nga posë bloku ka ndalë dy fejtje, edhe jo njerës. Pik shkoj të fej plakës të vishet. Jo, nuk duhet futur nga posë bloku, por nga kodrat. Unë dhe Rustemi do të shoqërojmë gjerë në hyrje të Korçës, si do që të bjerë të jemi bashkë. Mirë duha. Mazlum. O, Ungrito, mund që e pëndi! Ungrito, ungrito! A, të kam ardhur me bereqet dhe kismet. Burës për të bluar janë berë, kur ka bereqet ka dhe kismet. Kjo ratakja jote vetëm për bereqet me ndonë, mazlum. O ta kruash kokën ty, misër të gjemë. Tjerët vriten, edhe ti bërën të hirë, mazlum. Jo, mund që e pëndi. Dhe gjuar se Gjermani po e mblesë gjithë grurit. Gjermani ka grurë satane edhe qete mi, edhe komarit. A, ashtu thua ti. Po, për ku po e njës kështu gruan me gjithë djallin o vëllëgji e fendi. Për në Kasaba.
Mazlum. Dëgjo. Do marrësh shtjerin, do vish bashkë me ne në Korçë. Nëse na pyet njëri rrugës, do t'i thuash se shpjem një të plagosur për puna smërie. Kuptuam? Ha? Si the zotrote? Në Korçë? E o bardere, për në Korçë. Vete që vete mere në rrithes me grurë për t'ashitur, ke përfituar para. Por të bekuar, mos me me një qilimin të miqafë. Mos më nëzini jetë, në Korçë ka trazira. E kupton ti mazlum se kemi të pejmë jetën e njëriu. Po që më gatoni mua, mo zotin në suhu, s'ka dhe të tjerë. Hajde, hajde, eci. I po plak, hip. Dili për para qeve, s'kemi ko. Me qafë më paci. Merja i brejnë i të kopë një piti. Ajs. Ajs, ajs. Naloni, esni si më parë. Po, begojnë, ti numërova të shtatën në balë. U lidhën piskë së temë. A i që shëqëron Gjermanët është Lefteri, spioni më i prapi Korçës. A i nuk duhet të shohë Ibrahimin. Ata një. E di. Po afronë duhet të hapim zjarë. Imi pak. Rukë dalje tjetër nuk ka. E, mazlam, që kemi? E, iq! Ikna, mos ke friku par këtër. Hajde, nëzire qërën qëtë. Ajs. Në pa që përdi, me lini të këthej, berdi, edhe qëtë, edhe qëtë. Ani nuk mund të këthej. Oj, oj, po ku do veqër të mbjull të këthej. Do këthej. Lëshojeni, unë jam i bindur sa i do të në denancoj. A i ka frik nga i jeti, si do qofë nuk duhet të lëshoj. Me zorë, nuk të regjim njeri në rrugën tonë. Mazlum, shko. Vetëm të gjopë, po kalzove, do të përgjigjesh me jetën tënde. Qetë dhe qenën, në mbrëmje kënë vulli. Shko. Hajtë velesh. Hajtë.
Shumë faleminderit, Gjagjo. Na duhet një tezgë, ndryshe se shpjem dot. Po shkoj njërë të nga mulliri Gjaslanit, mos gjithë në gjë. Do vidhe unë da gjurusen. Haj. Interesante. Me gjithë se shtu në centrali, mbeti që mbeti mulliri Gjaslanit. Për ndero shokum sus, nuk ka gjë më të abitshme se jeta. Unë kujtova Arif, kush e di ç'do thoshin. Po, po. Jeta është një gjë e abitshme. Unë more shok që thoni ju në fillim kam qenë me ata që e ndiqnin për ta vrarë Ibrahimin. Olë, olë, Arif, mos u trëmë. Pas ke edhe të fek në krah, s'ke të turp. Ku ti fleta shurë? Ty ore, shelk. Shiko punën tënde. Po ti, pse nuk shikon punën tënde. Që ne orë ti fshatari e vapër të lidhesh me horrat e ballit kombëtar. Jam patriot unë, dhe gjogja bambin e kam patriot. Edhe sali protopapa. Jo, mare. Po atere, pse nuk e shkrejnë ata kundër okupatorit, po më fshien vrimave. Patriot të pulës dhe të pilafit. Ja se qërë jam bambka ju të sali protopapa. Unë shkoj ku të shkoj gjogja bambka. Kështu ma ka lënë vasijet i matë kur t'i që. Po si kur që bam ka ty në lumë, edhe ti do t'ysh? Ore, po që më qepe si rodhe mua. Shiko punën të edhe. Gjermani ta ka dhenë këtë dyfek. Gjogja bam ka më ka dhenë. Dështjesh kundra partizanve, kundra meje, kështu? Po që janë partizanët më rësulesh? Ja mërë njerës të varfet këputu kështu si tia. E, mërë Arif. Do të vi men një ditë dhe do të kesh turp të kujtosh ti që po bërë. Dhe tani t'gjo. Po e mbajt atë që laf me shgab në kokë, mos u dil me për para partizanëve. E shfelt vesh, që shkjo ndalë në shpindime? U, Arifi, që s'fleto tërë për deri. Që bëni këtu? Shhh, ka ardhur Sali Protopapa. Sali Protopapa? Teze. U, e sta krulla. Që me vjerë kështu se gjinë? Ju të unë që po lotë mësh nga gëzimi, ka ardhur Sali Protopapa. Shkojnë qik në dhomë të keqen të tje. Luka, më trëmbe, të marë të morfja. Që kemi shumë më gjëgjë i që pëse trëmbi? Shhh, e Sali Protopapa, po pri. Jaksuar shi tjema, gëzuar, kruar shi, kruar shi. Bamke! Urdrohet. Pra ti, more Bamke, raki se për emër të Zotit do ta bëjnë një ata unë sotë! Vejte, vejte! A të gjuat, moj! Zamzanën e madhe ma sildi këtu! Ti që bërë, more Arif? Ja, o sa ljetë ti, kë është një pëqa im. A ju që ditë këndojo? Bil-bil që zare kemi, pra la! Hajde, more Zuzar, harikdo. Këtu tje ti, ikë këtu tje. Zërva në këtu. Rakine zamzane zësake! Ma dale. Jebi djale, hajde jebi shpet. Pi më par, lage gërmazin more zuzar. More pil pil gjuzar. Do të atikim sot të tjetër! Qëllohet ti. Ja, ja. Këput kokë në gjerit atje. Apo qipe! Ska gjë për të qeshë këtu. Irisht do të mësoj. Unë do të mësoj. Ja si që lojët, more njip që i bamkës. Tani, foja asaj të turban liut. Sjeri burra! Hajde djarë, jepi!
Dur, balli ti qofshin falë, tregom. Tregom, quaj doqit doqere. Më s'il dashin se do t'a therë këtu mund në mes të otër. Ja! Do t'a therë këtu në mes të sofrës. Allah t'i qovë të zali për të papa. Po t'i ku shkon më mëre puqë zali ju? Po se mërë vetë të dashin të gjaj. E që njip që paske mëre papa. Hajde! Ta një djema më bamani se duhet t'ja thaj mund një. Mirë se Sali Protopapën zgje në tërë kazanë. Pas ti po të vesh nuk unë petë kurë. Ja ku gjenja. Esak. Bamke. O, Bamke. Qeshtë mëre. Sot e ka parë Ibrahimin. Mante konferenza në përfshat. Tu a bre kushri. E peti vetë? Me këta sy. Po dy fej kishe? Kisha. Po të thara i kishe tuart? Kisha fri. Arram e paqë. Arram të qovë dhe lagapi qyllo larve. Mu pitem ka sytë. I që mëre këtë drejtë këmporë dhe ti. Fundja i kundër Gjermanve lufton. Si mërë kundër Gjermanve. A i ka ngritu kazanën këmë kundra Sali Protopapës. A i duhet kapur dhe duhet varu për gjuhen majtë lisit. Gjë pa më këndi. Të mirë, përse nuk luftojmë kundër Gjermanve në? Kundër Gjermanve? Pse? Që ke kene kanë për Gjermanve? Lerë rahat, lerë rahat. Partizanët, ata në prishin shumë punë. Gjë pa më këndi. Lëmë. Dhe më mua dashin kërës. Lodhësh, Gjëzë, lodhësh. E martë më shohë sa li protopapë. A më të plakë shkurër e papë që do lajë. A më lalë të qovë të sa li e fëndi. Për emër të zotit, po të mos e therë në mes të sofrës, mos më thënë që i sa li protopapa. Shoma një mua. Po je e mërdi. Do mbesh kakërli, do mbesh. Pritë se ti të regoj unë ty të një kakërli. Njësë për katë i murët me bojtë kuqe. Kreni ti dalë gjanin sot. Mm-hmm.
këshi shkohet në hell dhe përbrëndshme të bëjnë kukurec. Bosu më plak shkur o bam këqilolari. More pise venga. Shkini, more. Ama shkini këtë fisni! A pi bushtrash. Ju ka ardhë keq për dashin, e? Doni t'ju apaguaj. Sa ju bënd? Na, ju mjë thëj këto! Unë o sa lije fendit të siel gjithë tuf në vendit. Më zënë të sytë kjo bukë, dhe le të bëhet sofra i me kasapanë. Po, sa po mora vesh një aper. Hajri, shala. E kanë parë sot në akshanë mes të fshatit atë doqin e derit. Ka, more, bamke? Atë, Ibrahim Kovacin. Ibrahim Kovacin, the? Po. Maskarejnë. Hani bar juve. Si më e kini lëndë që ka joj për para hundës tuaj? Ma gjenit ma silni këtu se do t'a therë me dorën time, ashtu si sera dashin! Mas! Pyç! Po të mos e gjeni, e t'ma silni këtu, do shkojnë sa tërë gjithë fshatin! Këtu të thoni! Qërë mëjtë ali! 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 Ali këtu! Gjo, shko me vrapë të kanë zbin kopi, i thuaj të vijë sa më parë me ushtarët e ti, dryshe thuaj sa li proto papa e ka punën pisë këtu! Mafja! Shpine kur që u banit që të lata, do t'i zëmë si vëllënja të leqë, vërsa të të gëzojtë sa një proto papa jo. Shna bërë orë shpordja, a jebi gjoj dy fekuntan dhe tani se zëmë dotor të të kur. Zënë që të gjaj i marë që pingat. Sali, efendi, ty të paqim sa malet edhe na rofsh për jetë, sepse edhe qëtësin na i ruan, edhe shtëpit na i shpëton nga zjarri, edhe bagëtim po na i shtone, na i shumone, edhe fëmijët qeshin edhe këndojnë kur vjen zatrote. Po, ato që thua për fshatin nuk janë isfare të vërteta. Ne as nuk kemi parë, as nuk kemi dëgjuar të shkoj këtej në njëri i kuqa, komunist, ashtu si që qua zëtrote. Pa shiko se mos të kanë kënjyër, Sali, efendi, edhe na merë me qafë kotë së kotë i fshatin, që të dojë të nderonë a i shumë, zëtërin dëmbe. Deri mërë dëngle ti, kakë më tufë, i vejmi ka fjetë më bëjmë tullë fshatë, mos më dolit në hindi, dhe një qofë se nuk e nëzirëni, nuk kini për të aksurat thekër që i pëmëshini atje. A i shlisën si në blasë, ka në shto shtikë me vegëm! Los, shnel, shnel! Jetë verë të ishti bauën, prehen lërën. Ergoj vidër dur të apshtajgën. Tani do t'i mësoja i fshatarët që t'flasin. Hypa t'i ku ishe? Vartë në nohë, a e një minute. Do të presim një minutë. Do të presim dhe një minutë. Venirë uns një kësak podizër partizanë zihë. Dhe në qovë se nuk e nëzirë një atë partizanin. Do me thënë atë toqë komunisti Ibrahimin. Unë do të pushkatoj
Unë dhe të pusketoj, do me thënë Gjermani. Për dhe unë bashkë me Gjermani dhe të pusketoj 10 burre nga fshati. A e mërë të veshë do me thënë. Lidhën i syt. Bërë mjërë syt hapët, se tua të shohë Sali protopapën. Nëmbron nga Gjermanë të Sali protopapa. Nëmbron jetën, ashtu si shtëmbron shtëpit, si shtëmbron fëmijët edhe grurin o Sali protopapa. Tregoni kush fsheur Ibrahim Kovaçi, dhe këta do t'ju lëshojnë. E po, zameto Sali protopapa, që ta marrë kujtim në potën tjetër, më putë njerë këtu në prapanicë. Hmm? Ku t'i frita shu t'im rët? Të fërër! Në shtator, filloj dime. Vjetë në të kohë nuk e këshim ndesur zjarë. Po
vritë o Kristo këtë të makuar. Dhe ndonë njëri gjami të prende ti. Ti e ura pëshërtim, dhe pëse nuk pëshërtim pëqesh? Amane dhe ti mirë dhe hapë në kohëtëm. Në përgjësi, këto urat e pëshërtimave janë buda dhe leqe nga më të mla. Shqyqyri në ndove ti kritizer tani. Po vizatimet e tua që janë? Ja, shikoj. Buda dhe leqe janë dhe këta që bëjmë. Më mirë të lezash libra. Libra? Gjitha libra që janë sot në libra shqicit mjën mërzitur. As gjë nga jeta jonë s'ka. Trillime, trillime. Po që duhet të lezojmë atërë? Nuk e di. E shofë se janë të këqia, po si duhet t'jem këte në peti. Kriz shpirtërore, motër. Kriz. Gjepora. Edhe ato që thua ti, edhe ato që lezojmë kjo, janë gjepora. Shkancat, shkancat mos i praktisni jo. Do të vit dita, liceo do të hapet. Ju duhet maroni shkollë. Kus është aty? Nisë. Se kanë quar në spital, po? I zotit doktor. Po? Urdhëron. Po. Kështu. Futeni për anda. Ajo është një tjashë. Si do të më rëveshti të betë? Nuk asë një më rëndikë. Shkonë të një. Mirë të rë, natë në mirë, falë një vetë shumë. Andonë, shko që konë rrugë më sa njëri. Nesër do të vitë u pjesë në spital të një. Gjithë një mua bebin rrë Gjerman dhe sjellë. Vullë majti Gjerman, forca Gjermane, e në përgjësin a rrëtë tamë. Ka dhe bratë, Kristi. Ma se unë egzaltohem për para këtyre njërës dhe të hapitëm. Po i gjenë gjithë këtë forgjën. Dëritë. Gjakosë. A e në dhëmë për dhëmë me vdekin. Sonde do bëjmë rrëve. Në po? Jo, në rrugë. Me të vekë. Në rrëve të kokë. Dhe kokë e ti. Ju drëmë dhe ne, baba? A, jo. Masë u në shikoj djerët me fanatizme një babaj konservator, po në dhëmë të smurit nuk duaj që ti. Po vetë të plenja dhe orë. Në të zjojë të rëpër të mje një qaj me një mojë. Dhe jëftë ka.
ju se mduken i fityrat njohë. E jemi pan lice, ju keni qenë në pjasët e lartë. Kjo e gërnishëm të bërë. Aha, një kujtim nga demonstrata e nëndore, që është atërej lash libra dhe liceu. Që libra është? Ura e pëshërtima, e doni? Nuk është koha tani për të vrarë mëndë me libra të ty. Më kanë thënë që komunistët i përbuzin gjërat e bukura. Bravo. Më përqejtë bukura. Për ju? Arruat të shmëri për dhe. Në këmë tur, për mërzitëm për së mundë. Unë mërzitëm, për nuk ka njerë së zonjë. Natë në mirë. Natë në mirë. Hajde një më shpesh. Në ju për të finë. U vërnuam, tezja do zëmërohet. Sluhe, se jam i smunë. Unë nuk visëm. Kisë janë omi? Me religioj edhe ure. Fjali doktor Borovës, po dhe tatë s'ka nevoj, as për plugja, as për sopata. E unë gjilpëra nuk bëjtot. Kam një letër për ju. Letër për mua? Nga kush? Si. Pritë pak sa të vishë. Ke qef të bëhesh kovaç, që nga gjë bukur. Hajde në i ditë i birit doktorit, po mos ndodhe në duar dhe. Gjermane pëmbrojnë me eroizm të pashoq në brigjet e Tnjepri. Në Tnjepri është në krejnë. Ashtu thotët e Tnjepri, jo Volga. Që bërë? Me zi moralej, zojës Lulushe. Si e një zonjë? Mirë. Ku është i smurë? I smurë? Në nuk kemi të e një smurë. Këta janë shokët e Ibrahimit, dëmë. Urdhërë.
Mirë, zoti Kovac. Mirë si. Do një ditë do na sillësh për qytetin. Ai pa të sfin kokën sa. Që ngjat ka kosur në mëtë. Shokët s'pa të mundë si të lejmëroni. Kohë nuk priste. Ma mirë të mëndja të të shie në këtë gjëndë. Evo, një pjumë do më zinde dhe mua. Tani, ajo ashtu është të dasën pa mishë nuk ka. Po ku të lepës? Një peshqesh ka horët e sali protopapës. Ma në thonë se kjoj sali protopapa do të vi komandant gjandarmarie këtu. Ashtu? Shiko, shiko. Këti nga qyteti, shper. Rëjën, në rëjën. Tani, ajo ashtu është. Punë në qytet ka. Po grumbullojmë disa harë për ndë nga mali. Doktor Shahini nga kërkon i lache për spitalin partizan. Po merëm edhe me punën në asë depës. Telegram. Spiro Lemeron se vjen pas një arë të prendër. Aha, Spiro Qendra. E din. Në e din i. Kërë të vëshëllaj në i plumë pranë veshit dhe të mësorë se si përë i të punë. Prej. E po shkojtë. Njeri në halën e Spiros ti do të qëndosh këtu. Për këtë shtëpi nuk i shkon mandi as kujt. Ti duhet të sharrohesh. Ne do të njoftojmë shokët për gjithë shkuar. E po? Vdekje fashizmi. Vdekje fashizmi. Njeri po. Palma, në cilin nga deri që. Njëri sot të këtë për e imi. Po, që është ajo? Po pëse që flitët? I, që kërkojnë. Muret i kanë mund që plët një afishe. A i që e di se ku gjendet dhe nuk të regon, ku shkatohet në vend. Kristo, në pash në qashtë. Po, a ju të vinë të marrin dhe të shpje në shpitjetër. Kemi fëmi, more, Kristo. Mirë dhe mirë. Sjetë, ka në rëndje. Vetë më njës. Uhu, ta që, dy herë, tri herë dhjetë një. Sjetën po shplakë dhe. Po nuk donë të planë. Po me zorë të imi. Kam për të vërë që paze. Po ti, urrija po qëlimi. Me qëfar do të zavendësosh gjakun e umërti? Duhet ngranë, jo të pisë sigare. Mërzitëm do të. A, o mërzitë, ke zotë rote. Pa shkoj njerë, nuk thua shqyqyr që shptove me kaqë. Dero me të. Në spitalit që kemi, doktor? Vinë njërë më plakosë. Ata kanë spitalin e tyre, po si të tonë. Ka dhe në spitalin tonë, sa Gjerman të flagosë. Kur vine dhe të kjo kuptojë që spitalin e tyre është pjotë. Si pas në gjikës të tjeshtë. Po. E, dreqë. Me e në malë në duen mjekë. Pa kemi. Edhe ata që kemi janë pa mjetë. Doktor Shahin në njini. Do. Kemi së duar bashkë në Austri, në vizit kishtë. A i në spitalin partizan në Gurkusan një shokutim ja preu këmën me sharën e druve, pa narkosë. U shkoj partizan doktor Shahini, qelësat e klinikës babajt e dërzoj. Pas ta i ardhën sa fshatar që narkuan veglat dhe babajt e mujtë. Do të vështira. Puna ju e po bëhe të vështirë, doktor. Gjithë një ka gjenë vështirë. Sot me vështirë se ku. Ti për shemull në shtëpim operon dhe mjekon mua. Kurse në spital operon dhe mjekon Gjerman. Ata janë armiqë tanë, doktor. Se ti remonton ata si makina luftarake të nxjera jashtë përdorimit për të hedhur përsëri kundra nesh. Nga se gatohem, po ju e thjeshtoni gjërat. Dhe unë i kuptoj. Ai që i futet një ideali për ta çuar atë drejt fund është i detyruar të thjeshtohet. Po çdo rast e rrethan ka anën e mirë dhe anën e keqe. Me njanimi nga lufta popullore, ku e ka të mirë dhe të keqen? Ju më quani njëri të mjanuar, bukur. Po ky më mjanuar. Nuk i shërbeka luftës duke mikuar ilegal. Ja në mirësa. E ke që barë dhe të ruar në rëthanët, është se unë mjeku edhe Gjerman. Mua më mjekoni si shokun e miku tuaj, doktor. Dhe luftësonë ju këtu i shërbeni pa vetë djetë plotë. Nërsa Gjermanve... Në vetë dje. Këte unë s'mund të themë. Por edhe nga Afrika në qofë se shërbeni përgjësia me ju prapë mbedet. Mbi ju... Ju i mapë njerëzit me metrin tuaj, më rëbjelosh. Doktor, kur mund të ngrijem? Pas një javë besoj mund të jesë në infanterisë. Përse? Pas një javë vjen dhe ndërri uaj. Dhe? Pasaj? A i nuk duhet marrë veshgje për mua. Po të keni jo me dhëmë rëndim. Edhe mësu si po kështu me shkruante. Po ja, Spiro ka misi me Gjerman dhe veglat e tyre. Nuk është e vërtet. Nuk është e mund.
Atë e lidh me ata vetëm punën, tregëtia. Po me Lefter, Lefterin, çfarë lidh? Janë shok, kanë studiuar bashkë në Gjermani. E dini ju se ky shoku i dhënë drejtu ka spionuar Kiço Greçon, Midi Kostanin, të cilët dojnë zyrat e fashës. Unë kam dhëndër Spiro Qendron, dhe jo Lefter, Lefterin. Më thuaj se cilin shok ke të them se kush je. Marë djalë, ti ke ardhur për të mjekuar këtu, apo për të futur për çare në familjen time? Doktor, kjo është e vërteta. Ju po të doni merreni edhe si përçarje. Po do të më vinte keq që një ditë vajza juaj të quhet vejushe një tradhëtare. Ibrahim! Po ti shpirë këtu! Nuk bëra mirë gjenë ato se kështu. Ju i thatë vërtetën. Ullë, ndon, ullë. Të duhet janë të vizatimi? Po, babajt i pëlqenë vizatimet e mija, me gjithë se këto janë kopjime. Këtë qërë të bësh piktor? Unë ushtronë vizatimet, po endra njime është skulptura. Kjo është një gjë e mirë. Por tani është koha ndonë që të zgjidhësh diçka tjetër më të madhe. Rrugën për të bërë njeri. Njeri? Ky njeri nga do të derdhë energjitë? Nga ana jona po andej? Që më vonë të mos skuqemi? Nuk e di, po sot atje në Kovaçan unë pash një botë tjetër. Midis zjarrit dhe shkëndijave të skuqërat hekurit, gjemali mu pasi një kryngrejt që përparkton dhe shpatën. A do të mund të bëju një skulptur tjilë? Po ti vizatoj, Anton. Vizatoj edhe ne do të shpundajmë batën trakte tona. Le të shohi gjithë popli kryngrejt si tatë. Dhe unë e vizatova me 10 herë, por nuk knaqesha. E vizatova përsëri dhe përsëri. Nuk e kuptonja pse fytyra e kryngricit merrte format e asajt Ibrahim. Kjo fytyrë me sa duket u ngul thellë në kujtesën tim. Prandaj unë nuk mund mos e bënja këtë bust. Kur e mbarova, ndjeva si kur u qitirova nga një detyrë e madhe. Nuk e di. I pëlqen vallrus temit busti i të vllajt. Ore, ne na falni se nuk jemi sa krajine. I kujt është ky bust? Është i Ibrahim Kovaçit. Shtabi qargut ka dërguar thoman për organizimin e tërheqjes ëndër. Si është puna tyre, Gjemali? Tani, ajo ashtu është. Me një fjalë që thua ti, të gjithë karrocierët janë gati të punojnë 2-3 ditë për ne. Qanëm jo vetëm për ne, po edhe për vetën e tyre, se ne për të gjithë luftojmë, apo jo. Vetëm na thoni vendin ku t'i shkarkojmë. Shtabi qargut mendon se vendi më i përshtatshëm është Ledhi me Andrenis. Kështu karrocat nuk do të bjenë mësy, pasi do bëjnë rrugën e zakonshme që bëjnë kur marrin rrën e lumit. Transportimin e mëtejshëm të anëve e kemi rregulluar me fshatarët. Deri tek Ledhi ne mund t'i çojmë edhe brenda një dite, apo jo, Xhema? Ashtu është. Unë kam rënë një ide edhe me Arifin, atë gjandarin e Sali Protopapës. Ai më premtoi të na rregulloj një kamion.
Po sigur na bëjnë e loj, kë Arifi. Unë atë e një mirë. Êshtë nga të ruar kotë me Sali për të papë. Edhe Ibrahimi mendonë se Arifi është i gënyër. Djalë i Tamar, kë i gënyër, a i gënyër. Atëherë kush masakronë? Ne duhet të rrasim vetëm Hitlerin duel, se tjerët na qenë kanë gënyër. Mos u nxeh Gjemal, Arifi na ka bërë dhe shërbimet të tjera. Kur biseduam për kamionin, ai më tha hapur se donë të shkëputet, të arratiset nga Sali Protopapa. Këtë të kishe thëmë që në fillim, në i nxeve kotë Gjemali. Kujdes shok, patrulla. Qetësi. Vazhdojmë, shoku. Shoku të manë, Arifi nuk duhet ikë nga Sali Protopapa. A mundet nga shërbej që janë dhe i ku është? Unë besoj se po. Ta provojmë. Dakord, ta provojmë. Tani në jepet rasti më i mirë. Qarkori, shok, urdhëron të spastrohet spioni Lefteri sa më parë. Mbasia ju ka rënë në gjurmë të Ibrahimit. Ta vendosim Ibrahimin një bas tjetër. A i nuk mund lëviz, do të akomë. Po, atentati do të kryet nesër, si mbas planit të propozuar nga njësit i ynë. Më caktoni mua, shok. Shati ynë ka shumë e sabë me Lefteri. A i mori pjesë direkte në masakrën e 13 shtatorit. Thoma i ka të drejtë. Me këtë rast do të provojmë dhe Arifin. Ti, Thoma, do t'i kërkosh ati një uniform gjandari. Nesër, në orën 5 mbas dite, kur Lefteri do t'dal nga komandatura gjermane, ju të dy? Rrunë që ndaj. O, Zot, të coje pionesin Petro që të mos zihet me maskaret që hynë e dalë në kafenen e Batus. Rëndon, ullu. Jo, mua me kishë dërguar babaj për një shishe verë, po më bajti i predi. Pas ka ndo një mysafir, doktori? Vera nuk është vetëm për mysafirës. Një do pjo kymet. Sura. Vini re. Përsërisim urdrin e prerët të komandës Gjermani. Ndalohet qarkullimin e grupe prej 3 vetësh. Ndalohet të ecurit me duar ndër xhepa. Mbas orës 6 të mbrëmjes, ndalohet çdo lloj qarkullimi në qytet. Vini re. Përsërisim urdhrin e prerë të komandës gjermane. Ndalohet qarkullimi në qytet për 3 vetësh. Ju kërkoj. Ndalohet të ecurit me duar ndër xhepa. Mbas orës 6 të mbrëmjes, ndalohet çdo lloj qarkullimi në qytet.
Lefter, lefter, i nejmër të popullit i dënuar me vdekje. Falë që nuk të blem gjë, dhe kisë muri vim me petur. Gjëmal si e që nge lodhër. Ishtë lodhër se, si do qof lefter lefteri, të bënd të falë. Mirë që na unë do të Andoni, se rruga për në bazën tonë u blokua nga patrulla. Do me thanë Andoni të sot i përshëleu plumbi për andeshit. Kene për të parju se si ka për t'i zbukuruar trakt e tonak. Ka një dorë që... Mirë, mirë, po, u gishtin si e ka. Me radhë, Gjëmal. Ande nga mali, që kemi? Shërov, bro, shërov. Ne me zi të presim. Rustemi të shumë të fala. Aslan më dëngjiu, guri, dem ka po ashtu. Pa le pas taj pleqt. I ka marrë mali shumë për ty. Deshën të dhinë të të shojnë, por ne ngurojmë t'i lam të vinë këtu në qytet. Dhe gjove gjë, shtot. Që strehon komunist, atentator, terrorist, ose njerës të dyshimt, dhe nohet me vdekje. Alma, mësoje të futë buzët dhe i të mburim se t'i shioj më shumë. Ja kështu. Ashtu të këtë që nëna? Po të bje zhvritesh. O shpet për të ngritur, mora Ibrahim. Nuk mund të rritë dorë krytë, Alma, ku do luftohet. Edhe pak ditë ne do të ndahet. Ku ta tishtë ndo të më vëshullen në i plumë në vesh në i ditë dhe dhe më në vela prapë doktor Kristoforovën. Thonë se plumbi një herë të kapë. Kam unë një shok që ka kapur 7 herë. Dhe gjallësht? Si ari. Edhe një vajzë në batalionin tonë është pjakosur 3 herë. Ka shumë vajza partizane? Plotka. Edhe nga liceu janë disa. Kurse unë rritu dhe majme me drekat e zonjës Kristin. Mos fol kështu, Ibrahim. Në shtëpi të gjithë të duan. Si do qoftë unë do t'ike për këtu. E dilëm se ti shpeton t'i ikësh. T'i ikën se këta jetë a i. E nuk është vetë marmiku im, Alma, por edhe yti, i të gjithë.
Alma. Alma, unë duhet të këshillohem me ty për diçka. Të këshillohesh me mua? Po, po, të këshillohem me ty. Ti e dëgjove Xhemalin se si tha për ilaçet që i duhen doktor Shahini? Doktor Shahini, mos është ai që thotë babai se operon me shard druri? Po, ai është. Ja, Alma, unë kam përgatit një listë me ilaçet dhe ti mund të ndihmosh. Mm. Ku di unë, Zeza? Unë kam një shok më halli që e ka babanë farmacist, por... Duhet me ndojmë, Alma. Ti e vajzë zgjuar. Alma, po të gjbëm? Po kjo bën një hafe rëzohet, majnën. Lërë një atje, zërë. Ai mi stërvitet me patërica? Me këto patërica, po na stërvit të gjithëve. Po na stërvit, po. Djalë me vullnet. Ky Spiro ja si shumë e zgjat që ndi nga Tirana. Kris, kur vjen dhëndri, ti bëhe shumë lëfazane. Po të përsëris, a i nuk duhet marrë vesht asgjë për Ibrahim. Po kuptuam? Dhe mirë të më zi fare. Ti kur nuk e ke dashur? Nuk bënë ke punat. Të është bërë akoma punat, majnën. Si majnë nuk qënë ka bërë? Kusë jetë të gjëmë? Të Ibrahimit këtë mandin. Zonjë, ne jemi plejtë të Ibrahimit. Deshim ta shikoni njërë, si është? Urdroni, urdroni. Hajde. Kuj kemi bravo. Kitchenën. Në më zonjë doktorit, se unë di fare plaku. Po që deshë, do të janë të? Po me se në ndodhe. Mos daj me për keqë, në të doktor. Vini branda se e lodhëm djarën. Pa shajnë, në. Gata, kujte. A nuk të thash unë moj se Ibrahimi është shëruan. Po se moj, ko që mburin e qim Kriston? Më shërova, më pa, më shërova. Ah, more, bire, ku se di sa do në kesh vojtë. Nuk tash problemin do të zoti doktor. Të ropshin fëmijet e i paqme i më. Faleminderit, po është kemi nga fshati, si e ka mësusin. Mirë, mirë, nuk është më në fshatë. Iku në malë me partizanët. Ja ku ju them, mësusi është ere i kësaj edhe jasaj. Po po të kanë sjell ca libra e defterat të tu se të duhen. Kur erë në bastis në shtëpina ta horat e sali protopapës, i flakën në oborë. Sa u grisën, sa u shubrosën, po unë i mlodha një nga një. Ishinja mërë të uruar këto libra e deftera, të edhra në përëborët më dhinte keqë, si kur të ishin të gjalla. Në jetë më vëllë. Po që me bojturat natë, që zonë pusin djallë, dyfe ku kërë, ne jakë shtë në bëngjere me plakë. Aman, mërë e plakë i theshtë, sa kam frikë se mos në zërë në një plumë i malkuar djallin. E është më theshtë, e ku ka plumë në zërë djallin tonë. U gjohë sali protopapa me Gjermanët, po me amorit keqën djallit, s'ma zuri që s'ma zuri. Sali protopapa, ja ku ju thejmë, po nuk u gjendë me plumë në balë në njëtë mu në kaldërëm, mua të më të shtyni, ja kanë bërë benë. Dhe po ta bënë benë këta të partisët, po të halë mu në balë. Urdroni të një darkë. Po, që është ajo, zonjë. E po, vajti bonë, s'keni ku shkoni. Edhe Ibrahimi nuk kanë bërë. Po, edhe Ibrahimi. Samir, kako ćeš kemi njërën bërë? Ate, urdhëro. Smajt mën! Sa pleqë të mirë. Do t'afim në një kupë sonde. Apo ju komunistët jeni kundër rakizë.
gëzim? Jo, ne për gëzim në shoqërisë pim. Jo, dash, lere, do t'pi edhe i sot. Aje re për se t'avit, për liri. A, kjo liria, kur do t'vi? Për liri. Pra po shuan drejt. Pas shpërthimeve duhet jetë depo e armë. Vetëm të lumë, Gjemal. Hajde. Mirë se ardhët. Mirë se u gjitëm. E po, mirë se u gjitëm. Lëviz, lëviz, kuj qarra ta qytet. Lëviz. Erë pa ne bje, ku do që qkosh? Ka të vështira. Thonë, zoti doktor, se nga Behari do të shpore dushmani. Do të shtirohemi. Ashtu tjok, menër. Ashtu tjok. Gjermani është degësuar nga sëmët e partizanë. Do të atyre qafër, ja ku ju thëmë. Dësa ka parë kjo Shqipëria e gjonë. Shtu është bëta. Alman, qëke? Ti dhe drejtë për këngre? Nuk e mirë nënë. O si smurë? Pa, më dhe më pak hokër. O po shkoj të flimë. Fati, maj bitë. Mos u shqetë sonë, nuk kam gjë. Natën e mirë, baba. Natën e mirë. Qupën të të juar e ke zonë? Po, të të juar. Të trash e gara. Falem dhe. Ajde, molu, kaj si kumpa! Molu, kaj si kumpa! Ođe, paču, moli! Ajde, dita!
Ku jemi e zezë? Pse nuk lemëron kur shkon? Kemi gjithë ditën që po të presim. Ka ardhur Spirua. Spirua? Po e në telegram të është premten. Sa të shtejnëte? Nuk di erdi. Treten nga makina. Mi su gjitha në. Që me kërë ndryshe. Kjo për mua është një surprizë. Edhe ardhe jo të sot për mua është surprizë. Kalendari akoma nuk shënon e premte. Unë isa pa pritur. Gjitha rasin që vinte makinës e një për të patës. Ju e dini që për transport të shumë keqë. Ti erdhe në makinë me atë gërsirë? Nuk është një rikej, baba. Shkollë nuk ka, por është një lezeqëm. Ka diçka primitive shqiptare që të kujtonë burrat e vërtetë. Burrat e vërtetë nuk lëpin qizmet e gjermanëve. Të nderosh mikun që të ka ardhur në shtëpi, nuk do të thotë ti lëpish qizmet. Okupatori nuk quhet mik. Gjermanët nuk janë okupator. Mbaroi lufta, ikën. Mbase gabojnë, po... Çdo ushtri që vjen nga një vend dhe shkel një vend tjetër, quhet okupatore. Me Gjermanët do ndryshe, ata sjellin përparimin. Gjermania, Europën e mplakur, e pastron nga fare bolshevizmit rus. Dhe pas këti pastrimi, ushtri Gjermane prap do të largohen atë dhe unë e tyre. Për kur djekin fqatrat, therin me bajonet, foshnjat, përparimin sjellin. Por ta e në zesë për avin kutoj që shkojnë. Ju qenë këni komunist, vjeri dashtur dhe unë nuk e ditë kam. Komunist unë nuk jam, por e dua lirin e panditim. Me gjitha të edhe ju erëherë shëroni ndo një Gjerman të plagosët. Gëzuar. Nga zori i shëroj. Nga i sa bëni nuk ju ka hije që t'i shani. Ju i dashur vjerë me këto mendime më këtë prish një reputacionin tuaj. Sepse besoj që edhe komunistët nuk ju kanë atë qepë. Si të më kënë qepë. Kur unë në rimontoj Gjerman të plagosur dhe hedhë në luft këmër atyre. E pra interesat tuaj janë të lidhur angush me Gjermanët. Ashtu si edhe të mirë. Ju merë nga Gjermanët pacientët, unë malrat. Pra, të dy kemi përfitim. Të thash, nga zore i shërojë dhe jo për para Gjermanët. Aq më keq i dashur Pierre. E pra unë bashkëpune me Gjermanët vetëm për tregti. Më besoni, një Gjermanit të plagosur nuk do t'jip një asë dhe një gotë ujë. Me dalke patrioti flak t'i kështu? Si sa lih pra dha papa. Alma, ti nuk duhet nga trojsh në më abete burash. Rimo respiro për drejk, ja gati është. Jo, zonjë Kristin, unë po dalë se edhe në shtëpi nuk kam vajtur. Alma, në mbrëmje të vi të marrë dhe dalim. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Baba, kjo nuk të rote, a i bëri bashkëpunëtor me Gjermanit si vetën e ti. Spiron nuk e dua të më shkelin më këtu në shpi. Po që turpi ma, more Kristo? Nuk dua dhe në maskara unë. Ti alma në falë. Në falë që bidhëm një njëri tjë. Por më mirë dhe një, se sa kur t'ishtë e bërë. Baba, unë do t'a thosha vetë. Do t'na bëjt të zezën po unë t'a nga alma. Ja të bëjt së dojë. Ama, të pak të nësa të shërojët i prajimi të dvaritim si të dvaritim fejisë. Jo, si jemi hipokrit ne. Fejesa do prishet që sonte. Po si nuk e njohë më parë, more ti. Se punë me ndu dhe shqit. Par veç punës, as gjithë tjetër nuk shqit një mjot kam tjenë. Hajvan kam tjenë. Shht, mos bërti se do nga dëgjoj të rmarë. Në erë në gjithë balë. Po ti, gjëgoj që. Erdi kohat për shëndetë e mjë doktorë. Kërkoj falja në qose, u kam sigal sa kokqarja në familje, por më mirë është të mësohemi me kokqarja se sa me qumë të rehatshë. Apo jo, Anjë? Të presim edhe pak, Ibrahim, ata duhet vinë tani. Jo, jo, nga Spiro duhet pritur shdo gje. Andon. Shko shpet dhe lemëroj Gjemani për shfarë ndodhe këtu. Unë do të shkoj vetë në bazën tjetër. Do shtë atakoj me rrugës. Po ty është janë mëllur plagët, Mar Ibrahim, do me dhe shtë rrugë pasaj. Mirë u papshim, doktor. Po shkoj dhe unë me të baba, jashtë është e shtirë dhe për ftohtë. Jenë vetë e më i bi? Lere, shkoj. Shkoj, Alma, shkoj. Mirë u papshim. Faleminderit për të gjithë. Ç'bëhet kështu me fëmijët tanë, more Kristo? Ku shkojnë në mes të natës? Ata u rritën, Kris.
O, Samir, kako ćeš karao rea? Bën thirrje i njerëzve të ndeshëm të rokin armët dhe të bashkohen me ushtrinë nasional shërintare. Partia Komuniste Shqiptare u bën thirrje gjithë njerëzve të ndeshëm të rokin armët dhe të bashkohen me ushtrinë nasional shërintare. Partia Komuniste Shqiptare u bën thirrje gjithë njerëzve të ndeshëm të rokin armët. Partia Komuniste Shqiptare u bën thirrje të gjithë njerëzve të ndeshëm të rokin armët dhe të bashkohen me ushtrinë nasional shërintare. Komuniste Shqiptare, u bën thirrje të gjithë. Mami, trëmbeshin Gjermane ka këtë gjagji? Trëmbeshin, Gjemësi, trëmbeshin. E pa shokë, që lodhen pa këtur nduajt? Gruri bjerë të mirë. Gjenci! Ishte pakorur, priste me padurim drapri. Ky grur është i lidhe, nuk tregon do të pratko. Sa herë është mbjell kjo arë gjatë herë? Po, ishte operacioni qërshorit. Të paksojmë. Shiko, shiko, që nga ndëhora të seli për të papës. A rami pasin që leshet e bardha. Tu! Ma torturuon racën. Gjerman po ngjiten projt, cali protopapa i di mirë vendin dhe po nëjësjelën bi shpinë. Më plaqin sytë bi shpinë. Nuk duhet i lëmë të namarin kratë. Arip, Rustem, shpit pas me. Ibrahim. Do të vjedhun me ju. Jo, jo, non, këtu është vendi mirë për skulptorët. Ibrahim! Roju. Ponë se plumi njërë t'ka palma. Andon, këtheu, unë do vi me ju, ushtria partizane ka disiplinë, të urdoroj!
këtu të më dalë Sali Protopapa, po mos ja që poj plancin po. Shiko, Arif, mos e mera qëtë. Sali Protopapa vërtet është i poshtër, po frika cak i janë. Ha, mos e i koqë i gomari është ai. E ti, Arif, e njej më mirë se ke patrë dhe kumandar. Mos ma kujto se sa e sjell në hatër më 30 mikra. Po i tenë që më dhe mikra. Jepjur, qëprit? Prit. Lari të afron edhe pak. Jepjur, ostem. Ose fshik kokën të ndës gje posur pra pashkembit Sali Protopapa. Po të dasun Arifi që më ke gënyër sa e lodhur. Tani erdi koha ti flasim njëri titi të vërtetën. U bërë dhe ti more prek grisur të shash Sali Protopapën e ti thuash dil në shesh? Ku e futur more gjys po pinga? Këtu e mor shushunje Protopapës. U përpojgjë të mësoj të qëllosh ta mam në shenj. Por e vgjiti nuk u bëkër ka kur në shëllni. E pe! E pe si që lojt mëre! Mëre mishër nik! Poshtër, gjerë në buzë të varis pëshove së shari. Puh! A i vanit deri. Po, me gjak fëtot, mënari, me gjak fëtot. Po, më shau, hajvani derit. Kujtet, Fishek, mos lishon e erë. Rustem, qëndro këtu, mos lënë nga vendi. Thank you.
ta merrnim sonte në shtëpin. Nuk bën nën, ai nuk është vetëm juaj. Ai është i të gjithëve. Mirë, le të qëndroj këtu.